Ora po i afrohesh të 12-ës. Lehta se me bukur tinglim si mjeti më i pafajshëm. Ndeza një qiri të vogël në balkon dhe thash: Allahu im, krijuesi i gjithësisë, ngopja barkun gjë të urituri, lumturoje gjë të mërzitur dhe ktheje nga rruga çdo kënd që shkon në rrugë të gabuar. Lehta se fryva qiririn dhe në atë moment hëna dal nga dal doli jashtë rreve. Unë e shikoj atë dhe ajo më shikon të mua. Mbylla sytë dhe imagjinoja nënën time se po mi than flokët rredha me tharsen. Parafytyrova gjyshen time dhe kilometrat e maleve që i kemi ecur bashkë dorë për dore. Unë duke u mbajtur në të e ajo duke u mbajtur në mua. Sa të një frymë është ajo që në ndanë për të vdekurve. 2000 kesha të mira, njëra plake, njëra e re. Mbushnim keset me kërpurdha për t'i bler njëra tjetër diçka të re. Rruga e dashurisë është një, besa ime. Çdo njeri që të thotë se të do, mos e bëj të dashur. Dhe çdo njeri që ta dëshmon se të do, mos e quaj të dashuruar. Dhe kur ta takosh, në sy thuaj atij: për mua, a do e kishe fshirë errësirën nga qielli? Për mua, a do e kishe përkthjelur çdo fije të flokut tim? Veshur mbaja pallton e vllaut tim, nga se njeriu disa herë kërkon ta ndjejë dashurinë fshehur azi. Dhe papai im, sikur nuk ja kisha lëkundur dorën e lamtumirës asnjëherë. Vetë, e mbyllur, e rrethuar me 4 mure. Atëherë kuptova se njeriu qanë me lot vetëm në ditë të mira, ndërsa dhimbja e madhe qaheshka me zemër, vajtoheshka me shpirt, dëshmoheshka me frymë. Dhimbja juaj është më e madhe se imja. Bëmani halal. Bëmani halal, profesoresha. Bëmani halal, poet, që nuk i lexova shkrimet tuaja. Bëma halal, diell, që kërkova hije kur të pash. Bëma halal, shije borë, që vetëm nga dritarja u vëzhgoja nuk u ndjeva me shpirt. Bëma halal, qytet, për këmbët e mia që shkollën mbi ty. Bëma halal, njerëzi, që kërkova kaq shumë nga ti. Bëma një halal, përpara se ta fry këtë qiri.